lëvizja vetëvendosje, sepse ata po e mbajnë të bllokuar konstituimin e kuvendit të Republikës së Kosovës. Kjo është një pengmarrje klasike. Partia Demokratike e Kosovës ka ofruar alternativë, ndonse ne nuk e kemi asnjë detyrim që të votojmë kandidatin e LVV-s pa shumicë parlamentare. Megjithatë, për hir të zhbllokimit të situatës, ne kemi ofruar që të alternativë duke i propozuar lëvizjes vetëvendosje që të propozojë një nga 40 deputetë tjerë që nuk kanë qenë pjesë e qeverisë. Zonja Zhiu tha se varet prej opozitës duke referuar partive që deri tash kanë qenë opozitare. Jo, nuk varet nga ne. Ne nuk votojmë në diktat. Nuk mund të votohet një kryetar kuvendi në diktat pa marrëveshje politike. Kjo është thjesht e paprecedent. Është pengmarrje. Kjo për të thjeshtësuar është sikur unë vi me ju në kutinë e votimit dhe me diktat t'ju imponoj këta votoni ju, pa asnjë lloj marrëveshje politike. Megjithatë, ne e kemi tejkaluar vetveten si PDK dhe kemi ofruar alternativë për hir të zhbllokimit të gjendjes jashtëzakonisht të rëndë në kuvendin e Republikës Kosovës. E kam thënë edhe më herët, për mua dhe për shumë prej nesh, kjo nuk është thjesht një godinë betoni. Për ne është histori, është trashëgimi, është vendi ku kemi shpallur pavarësinë, ku kemi ndërtuar institucionet dhe ta shohim të degraduar deri në këtë pikë është vërtet e dëmshme. Duke parë që as ju si PDK po as parti tjera nuk po ndryshojnë qëndrimet, cila mendojnë që jo, ne kemi ofruar alternativë. Por kjo alternativë nuk po ofron diçka ndryshim. Cila mund të jetë zgjidhja për të dalë nga kjo situata, mund të flasim edhe për zgjidhje të reja. Në këtë rast, zgjidhja e vetme është që lëvizja vetëvendosje të reflektojë. Mirë po në të njëjtën kohë i bëjmë thirrje edhe presidentës që të marrë një rol më aktiv, sepse në kuadër të kompetencave të saj është dhe mbajtja e funksionimit demokratik i institucioneve.